të ndërrua vëllezër, sonte insha Allah jemi në vazhdim të kapitullit El Muraqaba, të kontrollit nga ana Allahu Jalla Shanuhu, të punëve tona, fjalëve tona dhe niyeteve tona. Kemi një hadith të cilin e transmeton Ibn Abbas radiallahu anhu, i cili, sikur që e dim, është djali i Ajës Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, të cilin pejgamberi alaihi salatu wasallam në momentin kur ishte ndarë prej kësaj bote për të bashku me Allahun Jalla Shanuhu për të fillu jetën e përhershme, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e kishte lënë djalin e Ajës ti Ibn Abbasin, i cili është Abdullah Ibn Abbas, dikur rreth moshës 12 vjeqar. Ishte gjallë shumë i ri, dhe një ditë në shoqëri me Resulullah sallallahu alaihi wasallam e porosit pejgamberi alaihi salatu wasallam Ibn Abbasin dhe i thot: ja gulam, o djalosh, për arsye se gulam gjuhën arabe quhen, gjen moshat të cilët parafërsisht janë sikur tek ne që i quim në shkollën fillore, prej moshës 10, 11, 12 vjeçare, për mi quhen gulam. Ja gulam, inni u allimu ke kelimatin, ihfadillaha yahfaduk. O djalosh, komi të mësu ty disa fjalë. Një prej nimeteve të mëdhaja të sahabëve ridwanullahi alaihim ecma'in ishte që pejgamberi alaihi salatu wassalam ishte mësues i dinit tyre. Dhe kishte raste si kur ky rasti konkret të cilën jemi sonte duke e cekur, kur pejgamberi alaihi salatu wassalam u amson të shokëve të tij mënyrat e të adhuruarit Allahu xhalla shanuhu, mënyrat e luturit, si duhet lutur krijuesin e tyre, po edhe u amson të se si duhet ruajtur prej punëve të këqija, dhe u jip të këshillat të ndryshme të cilat u bënin dobi në dynja dhe në ahiret. Një prej këtyne këshillave të cilat për gjithë neve, po e të reki vëmendje, në sante jenë shumë këshillat nevojshme. Ihfadillaha yahfaduk. Ruje Allahun Jalla Shanuhu, Allah i ka me të ruajt ty. Ruje Allahun Taala, nuk e ka kuptimin me ruajt qenjen e krijuesit tonë Allahu Taala. Për arsye se Allahu Jalla Shanuhu nuk ka nevojë për ndihmën e askujt. Për arsye se Allahu Jalla Shanuhu është ai i cili krijon dhe u ndihmon nevojtarëve, e ai nuk ka nevojë dhe për ndihmë të askujt. Mirpo kur vjen hadithi ihfadillah, ruaj Allahin, e ka kuptimin ruaj obligimet të cilët rrjedhin për ty nga dini Allahu Jalla Shanuhu. Ruje dinin Allahu Ta'ala. Allahu këtë din që i ka zbrit nuk ka nevojë për ndihmën teme dhe tante. Ne pa duke ju përmbajt parimeve, urnave të Allahut dhe ndalesave të Allahu Ta'ala, kjo është në shërbim tamin. Edhe në këtë mënyrë e ndihmojmë dinin e Allahu Jalla Shanuhu. Sikur që ka ardhë ajeti Kur'anit ku thotë Allahu Ta'ala: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم. سورة محمد آية 7. أو يشكني بسونا سيندهماني الله الله يندهمان يو صحيح نيفا أنكوهمي شبش هير أنكوهمي والله سبحانه نيمان كركوش إذا زوتنا كهارو سيال تكتيلا برشفار سيين أندوذين si fjalë për njerëzve të cilët janë ignorantë dhe kanë nuk kanë njohuri për fenë e tyre, për arsye se nuk jemi duke ndihmuar dinin Allahut, që Allahu Teala të na ndihmojë ne. Ndihmesa ndaj neve është e kujzume me në gjuhën arabe in është harfu shart, in është shartije quhet. E kujzume, nëse ndihmoni dinin Allahut, Allah ju ka mirënjohur ju. Nëse ndihmoni Kur'anin që të jetë ligjmesin e juj, nëse ndihmoni sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam që të jetë udhëzues për dinin tuaj, nëse ndihmoni shamingat e motrave që ujem shkollë, mësim besimin në përshkolla, nëse ndihmoni atyne të cilat mundohen me ndihmu dinin Allahu Ta'ala, Allahu Jalla Shanuhu kam ju ndihmu
juve si ummet i Muhammedit alayhi salatu wassalam. Prandaj thot Allahu xhalla shanuhu vetë të do pejgamberi selam ruaj Allahin, Allahi ka më trutu ty. Si truan Allahu xhalla shanuhu ty. Çish na ruan Allahu taala. Ka thon dietarët, ulemaja kanë thon Allahu taala truan ty në trupin tënd, në mallin tënd, në nderin tënd, dhe që është më e rëndësishme për gjitha këtyne, Allahu Teala truan dinin tënd, në fen tënd. Nëse jemi Allahu xhalla shanuhu i mirë, Allahu Teala truan prej paralizave të ndryshme, smujeve të ndryshme, edhe ke trupin më të qëndosh. Ta ruan mallin tënd, sikur që kemi shembuj dikur në xhirin Persik, janë kallë një kompleks i dyqaneve. Dhe për i thejnë janët e se u kallë kompleksi dyqaneve, qendër tregtar. Po thotë nash, po thotë se dyqane janë nuk digjet. Qësh nuk digjet, është dje këtë kompleksi, këtë. Wallahi, për i thotë, po thotë këj musliman, zeqatin jenë të dhamë, sadat jenë të dhamë, duat të cilët e gamir alai faratu e salam, mi kam su që Allah i memrujt për shërëve dënjat jenë të i ledzu, të dhe kulin e kombak, shtetën Allahun e kom të madhe, Allah i mu nuk kam mi hum. Dhe që fa ndodhë kër shkon qender trektare, dy dyqane i paska pas, që gjitha jenë djek, Allah i e ka rujt malin e ti dhe dyqanin e ti. E hëtadhi lehe, e hëtadhi. E ruje Allahin, Allahu gjellëshanuhu, trun ty. Dhe që është ma më rëndësi, nëse e ruën dinin Allahu Teala mundohesh me punu me Kur'an, dhe mundohesh me punu ashtu si që ka vepru dhe të ka urnu pejgamberi alayhi salatu wassalam, me sunnet pejgamberit alayhi salam. Jo me kale wakil, me tha shetana, e kom ni, e kom pa, kanë thonë, po e ngonë, qëfar ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam? Nëse dërmi ju afru, Allahu Teala afroju, ashtu si që kanë su, i dërgu mi Allahu Teala, si mi ju afru kryusit tëmë, afroju me sunnet pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe nëse e ruën dinin Allahu Gjellëshanuhu, Allah i ka me trujt të ndin. Qëka dhe më thonë ka me trujt të ndin? Allahu Teala ka me trujt prej shirkut. Ka me të mësu qëka është shirk. Allahu Teala ka me trujt ty prej bidateve, ka me të mësu cilët jenë bidate dhe prej cilave ti duhet më urujt. Allahu Gjellëshanuhu ka me të dash dhe ka me të mësu dinin e vetë. Tu ti mësu me të qelë rrugë e hajret, me të qelë rrugë e mejlisëve të ilmet, me të qelë rrugë për me ranë kontakt me libra të hajret, me njerës të hajret dhe mu shëqru me njerës të hajret. Me në juridi lehu dhihi khejren ju fatkihu fit din. Si kur që thët, pejgamber alai sallatu salam, Allahu Teala ku ja dën hajren jam sën dinin e ti. Pra ndaj nëse erun Allahu gjëllë shaluhu, Allahu Teala ka me trujt ty edhe në dinin tëndë. Dhe shpesher, edhe nëse ni në i hadith dhaif ose mëdhu, dhobët ose të rajshëm, kime pa imunitetin që të kryot, para te, me një herë kime qenë kadal një herë se, a është apo nuk është hadith, dhe të vërtetësh vetë me vetë ti këtë qështje, këtë organizëm të fuqishëm, që në herë kam me të nalë për me vërtetu, a është për një me hadith, apo nuk është hadithi pejgamberit alayhi salatu wassalam. Vazhdan porosia Resulullah sallallahu alaihi wasallam, ihfazillaha tajidhu tujahak. Ruaj Allahu xhalla shanuhu, ruaj dinin Allahu taala, përmbaju parimeve dinit Allahu taala do ta djesh që ka me të prinj zoti pyet. Kontinuiteti i fjalëve pak më pas me të cilat i cek. Kimë e pa që Allahu ka me fuzuar punë të hajrit, ku është puna e hajrit? Kime pa që Rabbel Alemini ka me t'i qelë rrugët e hajret ty. Hiq pa e ditë t'i ku është, Allahu Ta'ala wa ma jettëqillah e jgjallahu më kërëgjan wa jërzukhum min hajthu la jahtasib. Si kur që dhëtë Allahu Ta'ala dhe kush e ka fri e kryusin e vetë, kush i tu dhëtë Allahu Ta'ala, Allahu Gjellëshanu kam ja qelë rrugë dalën dhe kam i dhënë rrisë, kësë e ka fri? Allah i ka me t'i qelë rrugë dalët dhe Allahu Ta'ala ka me t'fri ty, ku është hajri për dinin dhe dynjan tënde, për ty, familjen tënde dhe për ymetin tënde. Qofshë nëzënsët, qofshë nesër mësut, qofshë nesër komandant ushtarak, Allahu Teala kemë me pas për para, nëse neve kapëmi për dinin e Allahu Teala për Kur'anin dhe për sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Wa idha sa'alta fas'alillah, idha sa'alt fas'alillah.
وإذا استعنت فاستعن بالله. Kur të kërkon, kur të lyp, lyp për Allahu Gjellëshanu. Allahu Teala, krijuesi qijeve dhe tokës, krijuesi yt dhe imi, furnizues me ushqime, me shi, me uj, me dil, me han, furnizues me ajr, me oksigen, furnizues me pasarësit tanë dhe çdo gjë që e kemi është për Allahu Teala. Kur të lyp, lyp për ati që i ka kriju të gjitha. Kur të bën dua namazin tënd, kur të bën dua në ibadetin tënd ose në nevojën tënde, drejtoj Allahu Gjellëshanuhu me dua të cilë pejgamberi alayhi salatu wassalam na e ka mësuar. Qof namazin tënd se pozita më e afërt e robit me krijuesin e vet është siç thot pejgamberi alayhi salatu wassalam kur kemi sejdë. Andaj shkoni duatën sejdët e juaja. Thuaj Allahumma rzuqni. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا. O Zot, na mëso atë e cila është e dobishme për ne, dhe na bën që të kemi dobi për atë ilmin që na e ke mësuar, ja Rab. Bën dua te pejgamberi alayhi salatu wasalam për çdo nevojë, nëse s'ki evlat lyp për Allahu Teala. Nëse s'ki rrezik të mjaftueshëm, lyp për Allahu Jalla Jalaluhu. Për arsye se Allahu Teala, i cili na ka kriju, thot, wa la taqtulu auladakum khashyat imlaqin nahnu narzukuhum wa iyyakum. Mos i mytni evlat e juaj për frikës rrezikut. Sikur që gjejmë disa njerëz që shtin gruan me abortu ose ruhet zdu evlat, pse Allah s'kam çish me i ruajt. Nahnu narzukuhum wa iyyakum. Allahu Teala thot, neve i ruajm ata dhe juve, se cili prej neve që është në bark nanës e kemi rrezikin e shënuam, çka kemi hangur, çka kemi pi. Prandaj, idha sa'alta fas'alillah, kur të lyp shërim, lyp për Allahu Teala. Kur të lyp rrezik, lyp për Allahu Teala. E Allahu Jalla Shanuhu mësaj ka me ti mundësu, ihfadillaha tajidhu tijahak. Allahu pastane ka me ta mundësu ty, që sebebet me të ardhë, me të primë, u taku, ja me mjekun, ja me ilaqin, ja me njerin, i cili ka me të nimu me zëqatin e vetë, sadakan e vetë, ose lëmoshën e vetë. Mi po pikë spari kërko për Allahu Teala. E asë si këtë ndihim mëse kërko në rrugën e cila e iznanë Allahu Teala dhe qëtë prej rrugës Allahu Teala. Allah i naruit mund me qëtë prej dini si kur që bëjnë disa prej gjahilve i njërandve tonë, të cilët shkojnë dhe prej tyrbëve të ndryshme lypin prej të mirave të Allahu Teala në këtë dënja, prej të vdekurve. Po qëtë dhe prej pejgamberve të Allahu Jalla Shanuhu, kush e bën këtë punë karan shirk. I ka bo shirkë Allahu Gjellë Shanuhu dhe i tërhi që dë vrejta se punën të cilën jetë duke e vepru, është endalume dhe qëtë prej dinit. I dhe se elta fes elillah, i gjeke na abuduma, i gjeke na sta'in, vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej te, sprehim dhe ndim, kërkojmë e rëmë. Dhe ndë vazhdojnë hadithi pejgamberit alayhi salatu wa salam, o i dhe sta'an ka fes ta'in billah, kur të kërkon strehim, kur të kërkon ndihem, për armiqve tu ka kohë ndihmën të ka Allahu Gjellë Shanuhu. Në kujtojtë shumë mirë asë i Rasulullah sallallahu aleyhi wa sallam natën para ditës luftës Bedrit, kur pejgamberi aleyhi sallatu wa sallam si kur që pregonë Abu Bakri radiallahu anë, kur pejgamberi aleyhi sallatu wa sallam bën të dua të gjatë duke lutë Allahu Gjellë Shanuhu që të ndihmën të kunder armiqve të Allahu dhe armiqve të metit tonë Muhammedit aleyhi sallatu wa sallam. Gjërësa, Allahu Teala kishte zvrit një shim në mejdan ku ka më u zhvillu beteja, vetëm në amën e muslimanve për me u përfursu zalën dhe me qenë i fort për kombët e muslimanve, dhe o kishte pru një qepsi shpesrore për me flejt në gjumë i vetëmin qutë ishte Muhammedi alayhi salatu wassalam, e pas ti, ma i miri pas pejgamberve të Allahu Teala që ka danë këtyrë tokës, kush? Abu Bakr radiallahu anhu. Bën të dua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, o Zot, ndihmoje sot këtë grup këtu që është ardhur për me ngrit fjala la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Nëse sot nuk i ndihmon këtij grupi të arab, nuk kam mbetë në fytyrë tokës kush me të adhuru ty. Dhe Allahu duan e Muhamedit alaihi salatu wasalam apnat e pranon për me qenë sot unë dhe ti sonte këtu në mas 1400 vjetë. Ala me përmend fjala la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Hamdikof Allahu jalla shan. Sa që i thot Abu Bakr radiallahu anhu, i thot Muhammedit alayhi salatu wassalam, i cili kishte ngrit durt nalt dhe bënte dua, i binte,
i bën të gjybja prej trupit ti, i thët dhe i shieshin në sjetullat duke i ngrit durët nalë, i thët të kanë dëgju Allahu dhe inshallah dhe të përgjigjët në duan tonë, i dhe stanë, festa i dhillah, kur të kërkoni ndihëm, mës parit, jashtë të kretë aleatëve që u mërmendje të jenë aleatë që mujnë një mu juve së të lazim, pre aleatëve që mi të i pa dhe i qujmë aleatët ndryshme, përëndimore, mës parit lidhu më Allahun Ta'ala tek të përthana me tjirë. E para zgjithash me musliman është mitësimi dhe vlazrimi i umetit Muhammedit Arihi afdalu salatu wa salam. Vajzdo në hadithi pejgamberit Alihi salatu wa salam dhe porasit wa'alam enel ummetele wichtemat ala en jenfauke bi shein lem jenfauke illa bi shein qat ketabahu Allahu lak. Dhe dije nëse kretë umetin lidhen me tavonit mirë nuk mërë me të abo atë mirë përvec se atë që Allahu Ta'ala ta ka shpun. Mu që u kretë dynjoja, mu që u kretë dynjoja, mu mënu me të zjatë ybrin, së mërë me të zjatë ybrin, përvec atë Allahu sa ta ka ba. Mu që u kretë dynjoja, mu mënu me të ashtu i vdekin, së mërë me të zjatë vdekin, me të ashtu i vdekin. Mu mënu kretë dynjoja me të hek një smuje që Allahu Ta'ala e ka paracaktu sa e smuji dhe vdobet ty, smuji dhe me ta hek, atë smuji. Dhe vazhdan e kunder ta e saj, wa in ishtemo u ala en jadurruke bi shein, lem jadurruke illa bi shein, kat ketabahu Allahu alejk. Dhe më mlerë që të gjithë, për me dëmtu ty me një send, nuk mënë me dëmtu përbej se Allahi atë që jo ka leju. Më mënu sa të mundohën në të mundohën, nuk kam e të godit ty përvej se atë që Allahu Ta'ala të ka shkë. Khalid ibn Walid i murë pjesë në shumicën e lustrave, qofë në kur ishte si mushrik në anën e mushrikve, qofë kur ishte si musliman dhe në anën e pejgamberit a.s. në anën e Bubekrit Omerit, Ridwanullahi alihi mejmain dhe sahabëve të tjerë, me po ja që Allahu Gjellëshanë nuk bëri, qëtë vdes në mejdan. E po njeti i si i pasë për qenë shahidin, inshallah Allah Ta'ala, ja ka dhënë dhe regjën shkallën e shahidin. Mu që kretë, mu mënu me të bozarar, nëse Allah i s'ka ka shkru, nuk mënë me të dëmtu ty në ndërru Allah. Prandaj kjo, le të ashtoje ty dhe mu, imanin alama te për në Allah në gjëmëshanë hu, për të folë hakun, për të shkru, për të mbrojt hakun, dhe për të luftu në rrugën e Allahu Gjellëshanuhu, duke mos u friksu, se dikush diçka mundet me ba, përveç atë që Allahu Gjellëshanuhu ka ka shkru, se aje dhe të godetë të ty. Askush nuk mund me të ba kur gja, nëse je frigatak të të sanë, nuk ja kështu vetit ymrin, përveç atë që Allahu sa ta ka shkru. Dhe nëse je trim për me fol hakun, dhe me mbrojt haken, nuk e ke shkurtu vetit ymrin përveç se atë, sa e ke pas shkru me pre Allahut Gjelle Gjelaluhu, e lusim Allahun Ta'ala që ta kalem këtë ymr ta në një tatë Allahu Gjelle Shaluhu, ashtu si Zotë ju në dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam në dëmë. Rufiat il aknam, o gjefët i suhuf. Pse kjo punë, se të t'jen ngrit kalemet, dhe jenë tha, jetushme. Shkrumet që kem tek në qështën e kada o kader kër kem fol, para caktimet të cilat me djenin, para praket Allahu Gjellëshanu i ka dit për Beni Adem, për Ademin a.s. dhe për pasasit e vlatë Ademit a.s. për gjinin njërzore, jenë kry, së mund të kur gjam me të gëdit, përvec se asaj që është shkru nga ana e Allahu Gjellëshanu. Ndoshta nuk e di a është vendu këtë në me, po do t'jo tregojnë një sregim këtë në përpunën e kaderit, po mduket se po përputhet deri diku me këtë qështë. Pas ka qenë një herët, ma herët, pas ka qenë njëri, i cili e pas ka pas një këshiltar, gjdo sen që për ndodhë ati, e mire keqët në stot për tëtë hajrë, inshallah. Me godit një mirë, për hajrë, inshallah. Me godit një keqë, hajrë, inshallah. Dhe një ditë këshin dojnë në gjëti, të gjujtë në gjëti, e kështë të putë gjishtin ati mbrejtit e vetë, këshiltari i ti, sëndusit vetë. Të gjujtë, gabimisht,
Dhe ka kut. A i pëthot qërë ma kut e gishtin, kjo pëthot hajre insha Allah. A hajre insha Allah po, shtenë në burë, pa. Ha ma ka kut gishtin, hëm ala hajre insha Allah, pa. Kur shkan të dalë, e zojnë një kabile, një fis, të cilët ishen si duket kanibal. E marim, këtane e qenë dhe përbëjnë haza për kurban. Mi përnë festën e tyne, pas ka qëllu afer një fest e tyne, kurbëjnë me marë këtana për me bëhë kurban, kur e këqyrin gjisht një se ka. Ski plëtson kushtet për bëhë kurban sa glanë. Se gjishti sa. Edhe e lëshajnë njëri. Shkon këtë e të kyrë dhe thot me një me marë shumë qiltarin tem. I lëshajnë edhe i thot, a di pëse të kom shumë, thot, jo. Qështu më ka ndohë, thot, për një men dul hajt që i prejva gjisht. Po unë e mora vesh të të hajri për mu që më dul, që ma prej në gjishtin, po s'pe marrë vesh hajri për ty që ka ke që najtë ti në burg. Dhe po hajri për mu ke që më shtine në burg, se mu paskon me ty më kishin bo mu kur banë vend të jemë. Ndo shta pak përdo këtë komike, mi po këtë jenë sendet të cilat neve najhere, në doke ndo sene që në kanarë shërë khejrihi wa shërrihi min Allahi Ta'ala, në kader hajri dhe shërri është për Allahu Ta'ala, në doke që në ka arë shërë, po ti hiq nuk e din, sa jo mund me qenë hajrë për ty, qoftë në këtë dynja, ose në ahiret me sabrin që ke ba, dhe ke pritë që përblimin të Allahu Gjellëshanuhu, në lidhë me këtë qështë. Në rivajet tjetër të këti hadithit, hadithin që citova e transmiton imam Tirmidhiu, po është në një rivajet tjetër të vetët disa fjallë të cilët janë pak sitë ndryshme nga ky hadith, po të pejgamberi alayhi salam, të arraf ila Allahi fi rraha, ja arifka fi shidda. Njihë Allahum Ta'ala kur t'jen pache, Allahum Ta'ala kur t'jen zër, ka me t'njot ty. Njihë Allahum kur t'je mirë, kur t'je me rizë, kur t'je me shnet, kur t'jen pache të rnun, kur nuk ki nevoj shumë për ndihmen e ti, mi po na nusë të temi dvarën, për Allahum Ta'ala po, kemi kohë pas kohë e rase, kur për stepër mi kemi nevoj për ndihme në Allahu Gjellëshanuhu dhe ingrisim në zorë, kur t'jemi ingrisim dur dhe kërkëm ndihme në Allahu Ta'ala. E pejgamberi alayhis salam na ka porosit dhe ka thonë, njihni Allahun Ta'ala kur t'jeni mirë. Allah i ka me ndi dua në ju kur t'jeni në zorë dhe kur t'kërkoni për Allahu Ta'ala ndihmesën e pa fundshme të ti. Wa'lam anna ma akhtak, lam jekun li usibak, wa ma asabak, lam jekun li ukhtiak. Dhe dije ajo e cila nuk t'ka godit, s'ka mund me t'godit. Dhe ajo e cila t'ka godit, s'ka mund për me t'ik. Jene nëjëherë, thu u sa afër në kaloj një guri, shqyqur që lujta pa krytës më mshaj. Se vetë Allah e kalon, s'ka qenë e shkru me t'godit ty e gurë. Me për nëse t'vjen dhe qka ta mshon edhe thu, hiq nuk e di prej ka e tërë më mshaj, mëse mëno vetin me lëvë. Se pejgamberi alayhis salam e ka ndalu me thonë njëri, ah, sikur. Sikur t'i shkonë që shtu, sikur mos kisha kalu në qatë rrugë, sikur mos t'i shanal me filanin që aty, s'kishte me ndodhë që ke punë, se ka thonë që kjo sikur, që quhet në arabisht lëvë, është prej shejtanit. Shejtanit është të mush dhe të mush menden dhe luhën me emocionet dhe ndjenjet e tua, dhije që është e shkru me për Allah Gjeleshan dhe s'ka mund me të fuq. Wa alam anna nasra ma sabar, dhe dine që ndihma e Allahu Ta'ala është me sabar. Me sabrin që e bësh një tapë ndaj Allahu Gjeleshanuhu, e ki ndihme në Allahu Ta'ala. Nuk ka lehet për muslimonim mu që ndihme me marë abdes dhe me dalë me farë namazën e sabahot dhe namazën të tjera. Nuk ka lehtë për muslimanin me sakrifiku mallin e ti, mundin e ti, dhe me shku në haqë me 100 kilometrë, dhe me nëjtë në ibadet në Allahu Gjellëshan. Nuk është lehtë me agjeru, nuk ka lehtë me dhonë mallin zëqatë ose sadaka. Nëse bënë sabër, të dinë se i shpëtu më dynja dhe në ahiret të Allahu Gjellëshan. Me bënë sabër në epshe dhe në sprova që Allahu Ta'ala në sprovanë. Nëse ka godin dhe i smuje, bën sabër. Dhe pritë shpërblimin për Allahu Ta'ala, ta din se shpëtimi vjen me sabrin, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam.
Nëse je i provokum me epshin tën të parë në i femën ose në i haram, bën sabër për hirë të Allahu Teala, si kur që thotë pejgamberi alayhi salatu wassalam, men taraka shay'an lillah aw wadahu Allahu khayran minhu. Kush e lën nisën për hirë të Allahu Teala, Allahu kam ia dhën alama të mirë se sa këtë sen të cilin e kalon për Allah. Nëse je me një punë në të cilën ka haram, leje për hirë të Allahu xhalla shanu, Allahu kam ia dhën me një punë më të mirë. Nëse je i martuar me një grua e cila është e mësht për haram, me harame, leje për hirë të Allahu Teala nëse nuk kupton nasihatin dhe fjalën e Allahu xhalla shanu dhe pejgamberit alayhi salam. Nëse gruja është e martuar me një burrë që ja ndalon bulesën, namazin dhe i përzihet në punën e dinit të saj, leje për hirë të Allahu Teala pas konsulteve që i ke bërë me ta dhe nasihateve, po ai ala po insiston me të kufizuar dinin tënd, leje për hirë të Allahu xhalla shanu mos e hub ahiretin tënd për një dynja dhe për një kohë të kufizuar me këtë person. Dine që shpëtimi të pejgamberit alayhis salam fitoria vjen me durim, wa anna al-faraja ma'a al-karb, dhe dalja është pasi që të ngushtohet sendi. Pas vështërsive vjen lehtësim, sikur që Allahu xhalla shanuhu na tregon në Kur'an kur thotë vërtet pas vështërsive vjen lehtësimi, pastaj vërtet pas vështërsive vjen lehtësimi. Një vështërsi ty herë e përmend me lehtësimi Allahu Teala, e shi që a ka sen jë fështirë. Nëdë mujë në manë nëna në barkun e vetë dhe shumë fështirë e ka, kur mas shumë ti ka ba fështirë, vjen lehtësimi me njëherë. Kur linë. Kulminacion i vështërsive, pasen Allahu Teala ja bjerë lehtësimi. U enë ma lë usri, jusra, pas vështërsive vjen lehtësimi. Nëse Allahu Teala e vështërson kur të ngushtohet rrethi që s'ka më ku shkon, Allahu Teala e bjer insha Allah çlirimin dhe lehtësimin për ummetin e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Mirë po, mjafton që ky ummet i pejgamberit alayhi salatu wasalam të mos e humb rrugën të cilën është e udhëzuar me rrugën e Kur'anit dhe sunetit pejgamberit alayhi afdalu salati wasalam. Këto do të ishin disa prekshilave të pejgamberit alayhi salatu wassalam, të cilat ja ka dhënë Ibni Abbasit radiallahu an, në veçanti e po ashtu edhe ummetit tonë përgjithësi, se cilit për e neve, letë në mbesin këto si porosi të artat Rasulullah sallallahu alayhi wassalam, të cilave nëse do t'ju përmbaheshim, do t'ishtë ummeti Muhammedit alayhi salatu wassalam shumë më mirë se sa që jemi në pozitë sot. Në këto momente kër jemi të folë, Allah inshallah e bëftë inshallah që të kemi ditë më të mira me cilën do të kemi mundësi që të adhurojmë Allahun Teala ashtu si që dënë kriju së ytë. Hadith tjetër kemi nga Anas ibn Malik radiallahu anhu. Anas ibn Malik ka qenë shërbëtori Resulullah sallallahu alaihi wasallam, të cilin e ka prunë nënave të qenë i vogël, as 10 vjetë si ka pasë, e ka prunë të pejgamberi alayhi salatu wassalam vetëm e vetëm me i shërby Rasulullah sallallahu alaihi wasallam për nevojat e vetë. Allahu Teala i ka dhënë këtij sahabiu të ndershëm, i cili thot kur një herë pejgamberin alayhi salam se kum pa të mbërtit se kum bën një punë tamam. Kur se kena pa që na ka bërtit pejgamberi alayhi salatu wassalam. Allahu Teala i ka dhënë këtij ymër gjatë, shumë ymër gjatë. 90 vjetë karnu mas vdekës pejgamberit alayhi salatu wassalam. 90 vjetë mas vdekës pejgamberit alayhi salatu wassalam ka qenë njëni prej sahabove që mas shumë t'i ka dhënë Allahu Teala jetë pas jetës pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe kishte pa shumë sende kjo sahabi që nuk ishin përputi me sunetet që i kishte fatë pejgamberit alayhi salatu wassalam. Andaj thoshte, kuj pjesot këto fjalë, tabiinëve, pasuzve, të cilët i kanë pa sahabët, po se kanë pa pejgamberin alayhis salam. Nëse këto fjalë tash që kom i citu, dhe po i citoj, pastane po vazhdoj, innekum le ta amalune a'malen hi e dëkku fi a'junikum min e shahr, kunna në udduha ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-mubiqat. Min al-mubiqat. Ju po i punoni, ka tha, kuj tabim, ju po i punoni do pun, të cilët juve pjë doken më të hola se kime të flokët ju, jeni kur gjas pjë doken juve atë. Qka më mërë hajtë, hajtë mërë se kur gjas është.
E thot neve, kur ishte pejgamberi a.s. mesin ton, kur ishte gjall, këto pun që juve kur gjallë s'pjodokën vak ton ishin prej mubiqateve mubiqat, që ka thot pejgamberi a.s. i të ku sabë al mubiqat, e ruini shtatë shka primtareve, mubiqat dhe të të muhlikat, sendet e cilet shka prejnë din dhe në dynja, juve sot kur gjësini të i konsideru këto, thot neve në kodë pejgamberit a.s. i kemi konsideru këto presendeve shkatrimtar. Cilat qenë kanë ato që i paska pa, ka thonë djetartë, ju ka folë për vëneset që për i bëjnë dhe për lanin e namazet me gjemat. Pas kanë fillu, disa njerës më që me falë namaz me gjemat. Po falë namaz, mi po herë për lanin namazin me gjemat, s'po shkënë në i vakë në gjami, këtë ka konsideru për gjonave shkatrimtarën këtë Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Ska pas sahabin kone pejgamberit alaihi wasallam që ka fal namaz në shpyl e ti, përveç nëse ka pas özër arsyetim, arsyetimi ka qenë në ismuje, ose diçka që e ka ndalu me dal në gjami. Ata që s'ka ndal me fal namaz me gjemat në gjami, thot Abdullah ibn Mesudi, kanë qenë munafikë të cilët i njëfshim nasi munafikë. Neve sot këtë thonë lirit vaznis po falim namaz në gjami me gjemat, eve qa me bojë që ta zhodin, kam ruzamoni, kretë me pun, jemi me send. Kur gjo nuk në doka kjo? Neve kur gjo nuk në doka të me thonë vaznin nuk o sënët i pejgamerit a.s. murrujt, s'ka bova ki pejgamerit sahabi murrujt. Neve në doka të kjo, lebra uqë, të kur gjo sot, të vakti për si sende me forë. Me forë në i sënët në veshe, lebra uqë, të nuk bon që qështë në. Edhe ju fikë shumë e dosandet vokë. Me folë, në trekti por rahet shumë, neve kur që nuk e konsiderojmë rrenës, ka mos por rrenë. Ka mos në jetën tonë e kem shtu rrenën. Edhe hiqë pare nuk e konsiderojmë gjë, e cila meriton me u theksu. E prandaj thëtë, në kod pejgamberit alayhi salatu wassalam, këto sende i njihshim shumë të mëdhaja. Sa tjetë imani ma i fort, keraheti, ose gja e pa pëlqysh me në din, s'pa thëm harame, një send që se pëlqen dini shumë atë send, ka me të zmadhu parasyve tu dhe ka me të bo harame madhë. Sa tjetë imani ma i dobet, harame në madhë ki me pa shumë të vogë. Leve se kur gjo, sa, i, pas ka qelë, gruja, vajza, flogë, qërë më haki me minin që kret me qëshën të herë, si për këshër këtëne, hajë se super është. Qërë haki që shpar rajnë unë e pak e pas kom rres, e pas kom kalzu unë e diqka kur kom shqit mal, që tu e dëmtu mos atyme. Pra ndaj ju me ti Muhammedit a.s. këto dit, është të përjetu periud, qëfar jemi duke përjetu, dhe është hadithi tjetër të cilin transmeton Abu Hurajra radiallahu nga pejgamberi a.s. Thot, inna Allah ta'ala yaghar, wa ghayratullah, an yati al-mar'u ma harrama Allahu alayhi muttafaqun alayhi. Allahu ta'ala çon zili. Allahu ta'ala ka zili. Po s'është zili Allahu xhalla shan sikur zilia jam. Ne veçojm zili nimetet që Allahu ja ka dhënë dikujt. E çem dikon zili pse ka parë. E çem dikon zili pse u pasanik ose pse është i mëshëm ose pse Allahu ta'ala i ka dhënë ilm ose pse ka shtëpi të mirë. Kërtë mirë, e qka di une, vazhdimisht, ose pse ka filoni gjallë e une s'kam, filoni ka vajtë e une s'kam, filoni ka evlat e une s'kam. Lypim vazhdimisht në zilit tana, në hasetin tanë, që Allah a isha Allah i hupën pasënije, isha Allah jamarin edhe atës. Masë unë se kam, edhe a i mos ta kemë. Që kjo quët tek një zilit, haset. Allahu Teala ka hasetin e përmendur në hadith, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po sosi haseti jam. Çish është haseti pejgamberi Allahu xhalla shanuhu, ka thënë Rasulullah sallallahu alajhi wasallam haseti zilia, jo haset. Po zilia ose zili mos ta quaj. Xhelozi. Xhelozi, Allahu Teala xhelozon. E xhelozia Allahu xhalla shanuhu si është? Xhelozia Allahu Teala është kur ti dhe unë, kur njeri bën gjuna dhe shkel ndalesat e Allahut Ta'ala. E një ati e lëmatu ma harram Allahu alej. Allahu gjithë dëshenë u shumë e gjelëzëm robin e vetë, ku
kushtel ligjin Allahu Teala, se shumë i dhimbet ky rob, të cilin e ka kriju vet Allahu Teala. Evladet që Allahu ty ta ka dhënë hedija, shiqo sa të dhimbet. E hiski qesë kër e bën me e shërë që i ke thonë të me vo me bo që të qërë, kush, di, kush ka evlat e din këtë njënë. Me vo me bo që të qërë, ku me të ndalu s'ki me dalë. Ose me vo me bo që të qërë, ku me të rejë. Me vo me bo, bosh pishman pëse ja ke dhonë atë kush. Ski qesë me e denu. E Allahu Gjellëshe Anuhu, si kur që ka në ditë pejgamerit a.s. kër e ka pa një gru që i kishtë hun të fëmijën e vetë, dhe kër e kishtë gjithë, i kishtë kapë dhe kër e përqafën shumë. Pyjtë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, ajo u mërë mandja që kjo grua që të fëmijën e vetë, që do të qëkatë shumë, që e qëtë në zjanë e vladën e vetë, tanë, joja Resulullah. Ju hisë në mërë mandja që të shpedona, e qëtë në i prindë e vladën e vetë, zvogël me qëtë me durë të vetë në zjanë, e qëtë vetën për me në zjarë dhe me e pështu e vladën e vetë, pasasin e vetë. E thotë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, jo që kaqë, po shumë ma shumë se kjo Allahu Teala nuk ka dëshirë me qitë robin e ti në zjarëmin e gjenamit. Shumë e runë Allahu Teala robin. Dhe s'ka qefë me edenu. Pra ndaj gjelozën kur qken robin Allahu Teala në haram, kur të bën zina, kur të pinë raki, kur shetë raki, kur të hek motra muslimane shamin e saj. Gjelozën Allahu Teala dhe nuk hiq nuk jakona se po shkel ligjin Allahu Teala e po bëhet sebeb për me dënu, me dënimin e vetë të dhimëshëm, Allahu Teala në ruët prej azabit, Allahu Gjellëshëm. E kemi një hadith tjetër të cilin në e transmeton Abu Hurajra radiallahu anhu, është hadith e cila fletë për një periudhë kohore e cila ka ndodhë mesin e Beni Israil. Qka është në pyetje, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, tre persona në kohën e Beni Israilve, jahudive, njën i cili kishte qenë mesmujët i kurës, i dyti kishte qenë qel, dhe i treti kishte qenë qorë. Këtë në treve, Allahu Teala i kishte sprovu, mas pari kishte sprovu, që nuk i kishte bërë normal si kur tjere, po i kishte sprovu me sprovan trupin e tënë. Ata e në sprovu mundem edhe neve të sprovohëm me kësi sprova. Një ditë Allahu Teala të pejgamberi a.s. ja u qënë një melek. Dhe vjen me la që Allahu Teala vjen të këta në formën e njerëzit. Jani kur kemë folë për hadithin e Gjibrilit a.s. që e pyeti pejgamberin a.s. që është islami, që është imani, që është ihsani, kur është dita e kiametit, kemë thënë se ka në formën e njerëzit. Kohë pas kohë Allahu Teala ka dërgu melek në formën e njerit si kur që i kanë ardhur dhe Ibrahimit a.s. meleket e cilët e kanë përgzu për Ishakun a.s. apo lutet a.s. që i kanë thonë motër hek me vajzat e veta për asu isë Allahu Teala ka pregadit azab për vendin në cilën ka mërnu. I ka ardhur një ditë këti i cili ka qenë me smunit likurës dhe i ka thonë Eju shejën e habbo i lejkë. A ka në i sen që ti mësë shumë ti e dënat? Qa ki qërë me të zonë? Ka thonë, leunën hasen vë gjildën hasen. Vë jëzë hebo anëni, alledhi qëtë qëdërën një mënës. Alledhi qëtë qëdërën një mënës. Qa ki qërë me të zonë? Ka thonë, kom qërë me madhon një njërë të mirë dhe një likur të mirë. Kom qërë dhe fazë Allah një likur të mirë dhe një vojë të mirë, një njërë të mirë. Dhe me ma hek që të smuje për cilën njerëzit të në nënqmajnë. Me la që a me urnin Allahu Teala me iznin e ti, fa mesahahu fe dheheba anhu qadaru. E prek, e lemon me dorën e vetë dhe Allahu Teala jahuf smuje. Ja jep në gjyren e mirë dhe likurën e mirë dhe i thët, fa eju l'mali a habu i lejkë, po s'ku mjafton me që ka qëdhën ti Allahu Teala. Qëfar mali për dënë me dhëmë, të dhëllaj kom qef me mdhan deve. Ravija trasmetu si përdo shpetia tha deve, apo lop, i po si duket ka qenë deve. Tha o, te e na këtën o shra, o shra. Ja jetë Allahu Teala me një herë, një deve në barës, e cila ka qenë me barës.
Fakal barakallahu leke fiha. Dhe bënd dua me laqe i thët, Allahu të bekof ty në këtë demë. Inshallah qëtohet bereqeti. Barakallahu fik, e kem cek edhe maheret, Allahu të bekof kër të thu dikuj, Allah i dhash bereqet se ka kuptimin vetëm me të shtu, po e ka edhe për me të pa hajri. Nja është me të shtu, pa thënia, po edhe me pa hajri. Fa atër akra, fa kal, i jertë qelit tash. Edhe e fyti si kur atë pare, që bëdëm me dhëmë ty, a kina i dëshirë, sa pova la këm qefë, bi pas edhe unë e flokë të mira, me pas dhe flokë, sharun hasen, me pas flokë të mira, dhe me mu hekë që kjo qelit për cilin pëm në në qmojnë njerës. Si duke dhe qysh në vakte në jahudive qela, pas ka lujt dikush ajgare me qela. E ka prek me leku me urnin Allahu Ta'ala dhe i ka i është hek smunja. Dhe Allahu Ta'ala i ka dhënë flokë të mirë. Fa ejul mali a habbu i lejkë, qëfar mali për dhënë me dhënë ty? Kale lë bakar, fa padu, lopë me më dhënë. Bëndu a dhe Allahu Ta'ala i jetë një lopë bakarët në hamila, edhe ata në lopë barë. Me barë, dhe i thëtë barë, këllahu leke fiha, Allahu të bekoft, Allahu të dashë bereqetin me ta. I ka arë qorit dhe i tha, që ki qef me dhanë tha, enjarut dhe Allah, i leje dhësari, i tha, upsirën nës. Allah i kom qef me dhanë, pamin, që ti shof njëtë. Ky vetëm një sënë të lypë. Ata lypënin edhe në gjyrë të mirë, edhe likur të mirë. Edhe flok, edhe me mihek, smuet, mos me lutë hajgare njërë. Ky dhe që tha, Allah i kom qef me ma këthy, synin, dritën e synve, ti shof njërë. Të do me i pa njerëzit me cilët po komunikon të dashme të vetë. Fa mesahahu farad dhe Allahu i lehi basara. E preku e fërkoj me dorën e vetë dhe Allahu Ta'ala jak për shqimin e ti, i tha qëfar mali të dënë, kale lë gënëm, sa bakti. Fa o të jeshëtën në walida, jadha një dele barëse, me barë, dhe Allahu Ta'ala i dha edhe këti shumë, edhe ati shumë, edhe ati shumë. Sa që u mushën livadët ku ishin ata me pasonin e këtëne. Pas një kohë, kur shumë i shtu pasonin e këtëne, eftë me la që a përsërin formën e njerit, një për njerit fukara, erdhë dhe e shtrin i dorë. Dhe i tha, unë jam një miri fukara, i cili ka metë në rrugë, s'kom me qka me vazhdu u timi, apo ma jepë, një deve të vazhdoj rrugën time. Tha se nuk kom ku i pështet në sot, jashtë Allahot e pastaj ty. Kjo është shumë më rëndësi, kër të lëpë diqka, me e përmend Allahon, jo me thonë, veç Zotën e kom edhe ty. E kom Allahon, pastane kom ty. E si kur të ne që e përdorim Allah, deshte Allah, deshte ti, mu bo që kjo e mirë, deshte Allah, pastaj deshte ti. Deshti Allah e natëja na pështum për e këtu, deshti Allahu e pasaj edhe ndihma e tjerve dhe neve shpëtum për asaj situatën në cilën ishen maherë. Edhe këtë hadith, sikur që po e shohen ka ardhë, fela bela dhali e ljo me illa billah, thumë me vik, s'kom shtetit sot përveçën Allahum, e pasaj në ty. Es alu ke billedhi e ata ke launa l'hasan wal gjildë l'hasan. Po të bëj, po të lusë për hirtë Allahut të ati që të ka dhanë gjyren e mirë edhe lekurën e mirë dhe të paska dhanë shumë malë. Ma e një deve që të vazhdoj rrugën time, që i ka thonë kjo e lë këtukur këthire, vëllaj, kemi shumë obligime, ka thonë. Ja, vëllaj, së mëj me dhanë. Yso obligime të i ka mune. Jani një fjallë të cilën përsa të keqë prej shumë, për atyne që Allahut i ka begatu me pasuni e njësët. Shkon me lip për gjami, jo Allah, s'ka mund si, sa gjaminja për ndrejqet me ani se cilit me dhanë, smet kur gjanë për mu. Shkon i lip për cmunt, i lip për fukara, vjen ty mu, asë njënë nuk e shprim dorën e lemoshës, si ku që ka anë këtë hadith për i gamirit të rrisërat. Atërë me na që i tha, po mduket që po të njohë ty, po mduket që ke qenë një njeri të li ka pas smujnë e lefurës, që lunin hajgarë dhe menqmonin njerëzit, ke qenë fukara, e Allahu t'i ka dhanë këtë të të mire, ky që ka pëthët, s'pëthët që ashtu o, po pëthët, ja, jo jera, më do më duke të gabime e kiti, si e mone qësi,
انما ورثت هذا المال كابرا عن كابر كت مال që po ma shohë shëtua për shëtë gjithë dhevet të kom trashëgëniju në prej parve tam e babe gjyshe babe gjysh ata mi kanë lanë mu unë jam ko gjamoti pasanikune fa kal in kun të kadiben fa sajjarak Allahu ila ma kun nëse e rënsan qëta shjetëm rajt nëse jetëm rajt Allahit këtët që sheko Allahit bëft që sheko Pas të shkaj se qeli dhe të njëtën njërë u paracit si pukara dhe kërkoj prej ti, që të ndihmoj të vazhdoj rrugën e ti, të njëtën përgjigje e mund si kur i parë. Jo, Allah, s'kom mundësi me dhonë, e sa obligime kom sa kështu, sa ashtu, 700.000 arsjetime, dhe të njëtët fjali, sa se kom trashegëmi prej të parve, dhe nuk i tha që është dhunti Allah u Teala dhe se është e vërtet, që kom qeni të provum, pra nësë Allah u Teala, me këtë lojtë smuje, e Allahu pasën e më ka hekë dhe më ka dhonë këtë pasunim. Njëtën fjallë, ja tha me leko i tha, nëse jetu më rajtë, Allahit këthekë që sheko. Dhe në fund që kanë feqorit, të këj person i verber, të cilit Allahu Teala i kishtë dhonë sytë, dhe i kishtë shtu shumë baktin, që qënë e këj kur kishtë lypë, si shte jonë, si kur atat farët, me lypë deve ose lopë, që në hajvana shumë ma qëtrajtë, këj lypë i ngratë i bakti, del me lypë. Pak, Po Allahu Teala kishte vë zemrën e gjallë. Kur shkoi ky person dhe i tregoi se jam një fukara që kam jetë në rrugë dhe nuk kam mundësi me vazhdu apo më nimon, as'aluka billadhi radda alayka basarak shatan ataballagu biha fat fadbay be me ato që ta ka kthy synin pamjen tënde aman idele që të vazhdoj rrugë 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 aman idele